Përshëndetje miq të nderuar. Në qytetin Ravensburg, që shtrihet në pjesën jugore të Badenit Jugor në Gjermani, jetojnë dhe punojnë rreth 1000 shqiptar, shumica të cilëve kanë ardhur pas viteve të 90-ta. Me angazhimin e veprimtarëve shqiptar, në vitin 1998, në Ravensburg është themeluar shoqata kulturore shqiptare Dardania, e cila në kohën kur Kosova ishte në krizë të madhe, kishte arritur të mbledhë ndihmë humanitare për të ndihmuar Adveun. Tashmë, aktivistët angazhohen me organizimin e verimenteve kulturore, arsimore dhe sportive. Për më shumë, juftoj të ndiqni reportajin në Vijem. Ravensburgu është njëri ndër qytetet e vjetra që shtrihet në pjesën jugore të Badenit Jugor në Gjermani dhe ka traditë qindra vjeçare. Aktualisht në Ravensburg ka rreth 50.000 banor. Nga tërësia, 20% janë të huaj, prej të cilëve rreth 1.000 banor janë shqiptar. Shumica e shqiptarve në Ravensburg kanë ardhur pas viteve të 90-ta, por kanë arritur të integrohen në fusha të ndryshme. Madje janë të përfaqësuar edhe në Këshillin për Integrim të Qytetit. Me angazhimin e veprimtarëve shqiptar, në vitin 1998, në Ravensburg është themeluar shoqata kulturore shqiptare Dardania, e cila në kohën kur Kosova ishte në krizë të madhe, kishte arritur të mbledhë ndihmë humanitare për të ndihmuar në atë. Ambientet e shoqatës kulturore shqiptare Dardania janë fole e mërgimtarve ku takohen dhe shkëmbejnë mendime për Adveun. Drejtuesit e shoqatës shpesh organizojnë takime me grupe folklorike nga Kosova. Kësaj here, Dardanine kishte vizituar grupi folklorik nga Kosova Vëllezërit Agaj. Antarët e shoqatës kulturore Dardania kontribuojnë në forma të ndryshme për të begatuar fondin e saj. Aktivitetet e tyre shpesh ndihmojnë edhe nga disa ndërmarrje me pronar shqiptar, por nuk mungon angazhimi konkret. Në një të ardhme të shkurtër,
Shoqata Kulturore Shqiptare Dardania në Ravensburg planifikon riorganizimin e shkollës plotësuese Shqipe si dhe formimin e një grupi të valeve. Shoqata Kulturore Shqiptare Dardania në Ravensburg bashkëpunon me disa simotra në landin e Badenit Jugor, një ndër ato është edhe Shoqata Kulturore Rinia në Singen. Valon Gashi, lidhur me bashkëpunimin me Shoqatën Dardania në Ravensburg, ka theksuar. Shoqata Kulturore Dardania në Ravensburg është themeluar në vitin 1998, në kohën kur Kosova ishte në krizë të madhe. Rreth kësaj Bajram Osmani, kryetar, shprehet. Shoqata Dardania në Ravensburg është themeluar në vitin 1998 dhe prej atëherë jemi në vazhdimësi në ndihmë popullatës që jeton këtu në Ravensburg dhe rrëfim. Cili ishte qëllimi e themelimit të shoqatës kulturore Dardania në Ravensburg? Qëllimi i themelimit të shoqatës, si që ju të thash, është bashkimi i poplit që jeton në Ravensburg. Na kemi në antarësinë e shoqatës shqiptar nga gjitha trevat etnike shqiptare dhe të gjithë kontribuojnë në mënyrën e vetë në mirëvajtjen e shoqatës Dardania. Ka keni ndihmuar më shumë? Ndihma e shoqatës ndahet në disa etapa, në etapën para luftës dhe mbas luftës. Në para luftës Kosovës, ndihmat janë të përqendruar në atë aspekt që populli të jetë unik dhe të ndihmojë në çdo lami të jetës, megjithëse në etapa të caktuara edhe popullata në Kosovë ka qenë në gjendje të vështirë dhe ne jemi mënuar në mënyrat tona që ta ndihmojmë popullin poshtë.
Zotri Osmani Santar ka aktualisht shoqata Dardania. Antar janë ofër 100 antar, mirë po në rrethin e Ravensburgut ka më shumë se 1000 banor dhe qyteti Ravensburg si qytet është i përbërë nga afërsisht 50.000 banor, për tyne janë 20% me domethënë të huaj ose jo gjerman. Me çfarë merren gjenerata e reja shqiptare? Merën me aktivitetet të nduar dushme, tash gjenerata, mund të themi se gjenerata e treti ka hyrë në punt adekuate, ka njerëz të cilët kanë kryer edhe shkollë këtu, dhe ka edhe bizneset të latë kryen punt si është më së vjedi. A ka pronar ndërmarjesh? Ka ndërmarje të cilët posedojnë edhe ka 100 e më shumë bundur, edhe shoqatën tonë e ndihmojnë, edhe me mjetë së mund të përmenim firma Trokën Bao Cymeri, si edhe firma Flashter Bao Ajeti, të slat ku pasku e ndimojnë shëqatën. Qëfar janë angazhimet aktuale të kryesisë së shoqatës Dardania? Angazhimet tona aktuale është që të bëhet reorganizimi i shkollës Shqive, këtu në Ravensburg, me gjithse për para ka egzistuar, si edhe formimi një grupe të valeve, i cili do të përfshinte edhe rinin tonë, dhe do të ishte një punë e mirë që ata të angazhohen në drejtë për drejtë në punët e shoqatës dhe në aktivitetet e tyre. Që nga viti 1992 jeton dhe punon edhe Recep Elezaj, gazetar dhe bashkëpunëtor i gazetës Botasot, si dhe disa gazetave tjera, lidhur me organizimin e jetës kulturore dhe të manifestimeve të ndryshme që zhvillohen në Ravensburg dhe në vendet tjera në diaspor, ai është shprehur. Para se të përgjigjem në pyetjen tuaj, desha t'ju falenderoj edhe juve si gazetar që përmes kamerës tuaj apo përmes syrit tuaj ka vite që prezantoni jetën kulturore, aktivitetet e shoqatave, e klubeve, e ansambleve, e organizatave, akademive tjera. Ju falenderoj juve dhe televizionin Rrëkum se vërtet jeni duke i kushtuar një kujdes të veçantë për ta prezentuar apo për ta afruar mërgjimtarët tanë në mjedisin ku kemi lindë, ku kanë lindë, që sa do ku do të jetë një lidhshmërin mes bashkëdhetarëve dhe adheut, do më thonë për mes aktiviteteve. Aktivitetet kulturore në Gjermoni, në Ravensburg, thënë të drejten pas barimit të luftës apo pas shrerimit, gradualisht morën një formë të veprimit pak ma ndryshe. Për derisa para luftës ishim të organizuam thuaja të gjithë në grumbullimin e ndihmave për të ndihmuar Kosovën në format më të mundshme që kemi mund, do të thotë, duke filluar prej ndihmave financiare deri te veshmbathjet e gjëra ushqimore, gradualisht mërgata pas në vitet, do më thonë, 2000 e deri tash, disi gradualisht shkoj duke u difuzionuar, duke ngushtuar dhe aktivitetin e vetë, shkoj gjithë një shoqata të shumë të umbyllën, mirë po aktiviteti u përqendrua ma shumë në përkujtimin akademive të herojnëve, kështu që në një mënyrë unë vlerësoj se aktiviteti e i bashkëdhetorëve tonë, qoftë Ravensburg, qoftë qytetet tjera këtu në Baden-Württemberg, filloj të bije në intenzitet dhe në aktivitete. Këte e beri për arsye se mërgjimtarët sa do kuda u koncentruan të familja, të tubimi i mjetëve financiare që të bojnë sa ma shumë jetë që të rindetojnë shtepit e tyre të shkatrua atjera tjera, kështu që në një mos mund të them se aktiviteti ka rënë. Zotri Elezaj, si e vlerësoni ju pritjen dhe organizimet që u bëhen bashkëdhetarëve kur vizitojnë Kosovën? Kjo është një pyetje cila vërtet ka vite që përsëritet dhe shikohet nga kondet të ndryshme. Ne mërgjimtarët e shikojmë krejtësisht nga një kënd tjetër, ndërsa qofte dhe organe shtetërore apo institucione shtetërore, qofte dhe ato komunale, pas luftës mund të themi se nuk ishin të organizuara në mënyrën e duhur se si duhet pritur bashkëdhetarët tonë, mirë për me kalimin e viteve, kuptohet pasi që edhe ne mërgjimtarët ngritim zërin tonë, duke filluar nga ato
dikush i quan edhe sigurimet në kufi që kemi paguan, dikush i quan edhe plaçkitje, vazhdim i mjeljes se mërgimtarve, dikush. Mirë po, vërtetën me thonë, nuk adheun, nuk ka bashkëdhetari cili nuk e ka adheun e vetë në zemën e shpirt, mirë po, vërtet filluan disa përqarje, disa qarje me fjallë tjera në mes asaj me thonë në kushtimisht në thojza mikpritje në mërgjimtarve dhe mos kyqi atyre në ma aktive në jetën, edhe në jetën e vend banimet dhe vendinje ku asti. Ka pas, nuk mund të them se nuk ka pas një pritje në organizim mirë, po në përgjithësi nëse japim një vlerësim real, Mërgata nuk është e kënaqur me pritjen dhe me tretmanin që i bëhet. Mos të hy unë me analizu këtu, për shembull, Mërgata nuk është e përfaqësuar me asë një nivel komunal, asë nuk është e përfaqësuar me nivel shtetëror në parlamentin. E së paku në shoqatën Dardania, apo kudo që kemi menduar se së paku 4 deputet do duhet të ishin, do më thonë, ashtu, vlerësimet tona, së paku do duhet 4 deputet të ishin në deputet drejt për drejt të zgjedhur nga Mërgata, kuptuhet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Europa, nga Kanada, do më thonë 4, sa për fillim, unë e mendoj për fillim, për arsye se kjo kishte me qenë dhe ajo lidhshmëria ma e denjë, ma e ngushtë, ma e mirë, për prezentimin e problemeve, halleve, kërkesave të Mërgatës në parlament dhe njëkohësisht trajtimin e tyre në mënyrë të duhur. Kështu që kjo nuk është realizuar dhe unë e shoh se kjo është një vërtet është një papërgjegjësi, mund të themi një papërgjegjësi e organeve apo institucioneve të shtetërore që Mërgatën në një mënyrë apo tjetër e ignoruan, të themi ashtu, dhe për këtë të gjithë mendoj të gjithë një mërgjimtarë ndihemi edhe të zhgënyrë, sa do godoj një jemi zhgënyrë se nuk na u dha ajo, do më thonë nuk na u një faktikisht merita nëse e krahasojmë me kontributin tërë që kemi dhenë prej vitit 1990 deri sa ka mbaru lufta ku e gjithë Mërgata ka qenë jashtë zakonisht, do më thonë një Mërgata cila ka qenë ashtë kohezive sa që unë mendoj se nuk do përsëritet ma kohezioni dhe kontributi i saj madhur dhe jashtë zakonshëm në shlirimin dhe pavarësinë e Kosovës. Në projektit aktualit të Shoqatës Kulturore Shqiptare Dardania në Ravensburg, në fokus qëndron riorganizimi i shkollës me mësim plotësues në gjuhën shqipe, si dhe formimi i një grupi të valeve. Për atë, aktivistët po zhvillojnë takime me prindërit shqiptar për ngritjen e interesimit për frekuentim në shkollën shqipe. Po zhvillojnë takime edhe me të rinjët për zbulimin e talenteve të artit të valeve. Mish të nderuar, ndo që të reportajin Shoqata Kulturore Shqiptare Dardania në Ravensburg fole piktakimi e mërgjimtarve shqiptare. Shikos të nderuar, me shpresë se keni ngelur të knaqur, ju përshëndes dhe miru pafshim në emisionin ton të ardhshëm.